Një përfaqësi e tregtarëve të fruta perimeve në tregun e Zdrales në Shkodër janë takuar ditën e sotme me kryebashkiaken Voltana Ademi për t'i dhënë zgjidhje sa i takon vendit ku ata do tregtojnë pas mbylljes së tregut pa afat. Ata shprehen se pas pezullimit të aktivitetit tregtar e kanë të pamundur të sigurojnë të ardhura për të mbajtur familjet e tyre. Po kënë ne pa punë tash një muaj, as kanë akorditor, as i sen dëmtuajnë boll, por përgjigjja s'na kohë. Presim përgjigje. Këtu janë sa dusha, 200 vjet janë. Po më hungur, s'ka na si torna, s'ka na përgjigje. Presim përgjigjen rol. As ti dhoi to vjo për zotën. As ti dhoi torbë, çka kena punuar aty? Nevojë si s'kena, nuk s'kam as ti dhoi torbën. Me ata 2 lekë që kanë bursyt apo i hollë, atë po dalim diell. Edhe pse nga kryebashkiake Ademi morën garanci se shumë shpejt do të rifillojnë punën, sërish tregtarët nuk kanë një datë se kur do të rinisin aktivitetin e tyre.